Pas e mu këthy të Rëbashepsia, të Zanati, të lokali ku jemi këtu në Mitrovicë, unë e kuptova që nuk janë vakt pashku në xhami. Po. Tash, qish është puna jote, një pronari një biznesës lokali, nëse punëtori i shkon në xhami, ose kam i thonë nxito, hajde ma shpejt, ose kam i thonë le më shko se për ma hub vaktin, për ma hub kohën e punës. E të vetë je pronari i lokalit, vetë për shkon në xhami, apo të hub, apo të aqeta vlakës. Unë kom pasë dhe punëtori këtu, ku në fundit një punëtori për shkak pandemisë, ose mua dhe kështu që nuk ardhme, unë, jo që unë, po kërër kohë e xhamis, edhe punëtori, edhe unë e kom vjullë lokalit në shkuj në fojnë. Për sa të qatë ku, që shkojnë më falë, nuk hup të kërgjë. Unë ma shumë punë kam kërë shkojnë më falë, në qatë ku, se kërë punajnë. Po, zakonishtë unë e kërë do kuha namazit e mbjullin. Po, i bjenë që nëse shkojnë e falë namazin pak minuta që të hup ku, nuk falimenton biznesi. Ja, s'ka të bëja, ishme falimenti. Edhe e ke përshtypjen që Allah të ashton bereqete, ma shumë. Allah të ashton ma shumë bereqete, ma shumë ka punë. A bën, kështu, e kam një pyetje për juve si më shumë, po edhe si punëtor, që me na dhon një këshill për të rritë sotit që kanë frikën ata që tuten, nëse shkoj falë në anën xhami, hupi ku edhe së në nxo punën. Ajo është e kundërta. Për rinin sot, është pak ma problem që rinia faktikisht pak po punojnë. E për xhami, ndi që me thonë, shumë i që këtu të na vinë më falë, por nuk ka të baja jo në qovë se të shkojnë gjami, me hup kohën 10 minuta, 15 sartë, një kohën namazit me falë. E veç ki dobi, edhe për sport, edhe për gjitha senet, që me shkojnë gjami më falë. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Atë këthejmë pash pak të lokali, të dugoja ka, për shofim disa maqina, një që aty përmblen për shtypje, për doket shumë e vjetër, po. Ajo këka e vogël, po shumë e vjetër. Apo më folje e pak për qatë maqinë? A e ke rujtë, a e ke morë dikon? Qatë maqinë, para lufte e ka pasë si ndjeri vlogu ka vdekë, para në disa vite, dhe i ka qenë në Bacepsë. Edhe e ku marë pejtina, e kom si kujtim me majtë. Kjo është e majtë, nuk e di sa mërët mi posë, a mërët mi posë 100 vjetë, a 120, a 70, nuk e di. Kryin operacione humbjen e fijeve në për pantola. Ashtë funksionale, punon? Funksionale, punon. Ma mirë punon ajo se këtu, që e i kom këtu trejat.